Show, kërur e gati, kërur... Shka të mërë në ku je fëllë italishtu ga të rëva. Shka një. Ja, desi debotatora. Tëna për nërmale, nërmale. Signëmi, signëmi. Agapitis e agapitës. Jemi mbletë se këtu, në krye shtetin e botës. Në Athinën tënë, në Athinën shqiptare, në Athinën legendare, në Athinën albaneze. Next, këtua me, s'kem fume Athinë, të vëtë dërë, tani... Pazina jëna me në, Shqipe ka emë ati i në... Janë grekët që i kemi akuzuar për megalo idea. Jo në, s'ka Shqipër, ta ide... Shqipë i fëllë... Tete, takoj vlezit e botat. Athina e jena në pikë se i kom në inatë fërë të gretë. A di sa inatë i kom? Pse? Se kom në vlezit e me 40 vjetë në greshi, përsi Zenelit ja kam bëthe mistekli, Beshirit ja kam bëhë Jorgo, kom me një pes kushre ka pes, tre pjatine ka në emrin këti Jorga, shu shoki më abet... Kanë pranu e vetë! Qa në kanë pranu e vetë! Ka në stimulu, ërte, në kanë stimulu. Assimilue, assimilue, assimilue. Shaja. Vazhdoj. Ne, se atë, pa humbur, ka në shkuar, t'ja japim fjallet në gjigandit rëdit, kaza di papel, sa të shtështun, nesër është e djel. Dali di vangjel, kërcejnë e këndojnë, njënin e martojnë. Ishte një improvizatim. Falim derit. Ishte një improvizatim, nese të mësë mbasin kërë. Improvizim. Po, shashtu. Atëherë jemi mbledhur këtu sot. Në këtë flëktore, flëktore, me gjigandin e rëdit, me të madhin, me Berishën, për të foljur, për të nda halet në shqecimet e juja. Atër para se doktor Berisha të filon të fëll, ju dhe filoni me pitjet. Atër, kushe dhe fjallën i pari? Po, ju. Jasas, egoj me Jorgos. Jasas, jasas. Jo, po shatë mollin zotu, në emrin e kam Jorgo dhe vi prej kuksit. U tokësëri si me gërte, po se lene, or Jorgo, po se lene, si e ke emrin kuks, në kuks si e ke emrin. Halil e kam. Halil. Bilbil, për që e ke ndru emrin një Allah? Halil, tha jo Bilbil. Halil, që e ke... Halil mërë, po shatë mollin zotu, në mbajt emrin Halil, isha në gramë pare të rfil këtu. Shumir, atërë, fjalla për ju, Halil i Jorgo. Qirje Berisha. A pu të kësëri si me gë, ajo është ishëm të të thënë unë. Drejtohu me zëti Berisha, katalaves e s'katalaves. Se ju flisni gjuhë greke, ashtë gjuhë punës tuj. Në i farë përjurë e jetës tuj, ju kuptoj. Por, mirë ashtë të përpichem sa të pak me full shqip. Zëti Berisha, jo, atë nuk e... Se përfede unë se di... Doksi. Pu të kësëri si me gë. E gë, ha. Shtosh, unë jam prej kuptit si që thosh më parë. Dhe jam të anku me në hapi shkollë, Shqipe, këtu në më thinë. Aha, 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 qka është? Për e këtë në zotit Berisha me e baket njerë. A, për ne a fetë ke përste. Nese, unu atërë pa unë bërkën e shkuar, ja japim fjallën gjigandit, vandamit shqiptarve, shaknërsi shqiptare, kullarodit, i pampështuri, kaza di papel, doktor Berisha fjalla për një. Faleminderit. Ata, mëse ljëfë një më njafë. Për njafë me se amurët shpertin, prej. Zonja, zotrin, motra dhe vëlezër, emigrant. Shiri e se shiri. Ashtë një derma për mua qyvi ju takoj ju. Që këni sakrifiku e vetën tuj, familjen tuj, jetën tuj, për jetëre, ngërë që. Kënë vendosë shemri dhe nuk kënë harue. Partit demokratike që me zje kam themelue. Dhe, ju e diri, Luli, iku. Berisha! Berisha! Tari. Berisha! Luli, qaf në patës, kërkoj qaf në patës, mori. E, shiko, më thasë ani Berisha muë. Me muë, shiko, ka zot lartë, me muë. Shiko. Për të lenjë. Shiko, tari. Shiko, tari. Kisa ti nga bishë të, osa ti, o e ro,
Ashtë zhgëllimi ma i madhë një të tive, por nuk ashtë problem. Tani partia demokratike është ashtë e shqiptarve, ashtë e demokrative dhe ajo shtëpilëris. Nuk ashtë shqupi, shtëpilëris. I hoqë atë gjitha ato që a kërinë bërë aty, dhe më thonë me hekura, me... Tu ka duar këtë këtë duar këtë. Tani, sa i takonë asaj që thatë ju, u kam folur me zotimi Cotacis, që do të hape shkolla shkite në do të sep të gëqis. Atëherë, kështë dhe fjallën? Po, emri zotri. E mene me Lene Jorgo. E Jorgo, edhe ti për Jorgo ishtë të brapa. Për se Lene Shqip, pika jete. Shahin. Shahin, pika jete, Shahin. Nga Shahin i Durësit. Për fëllë me Shahin. Nga Shahin i Durësit. Për fëllëruk, fëllëruk. E qiri Berisha, më fani zoti Berisha. E ambasada jo në këtu e në si edhe neve vërdal. Në më thënë, në bën rumpal, për një certifikat. E neve duam që ta heshim ambasadorin. Hiqë ambasadori, sa të marrë për këtu, urdër do hiqë ambasadori. O Berisha, o hero, qita ti në aty të do, o Berisha, o hero. Falem dhe. E, më falë, kush dhe hiqë ambasadorin? Fa të urdhërajë në taj kështani. Po si e minë e kreministër, të aqetit, në si të hiqë ambasadorin? Sa të vim në pushtet, në të hiqë më direk. Në të shkarkojmë. Finajë qëtër. Shiko, unë e ndash qëtësimin ti me ju. Stop. Arte, pa të hajmë në abesi bashkimi të në ndash qëtësimet e. Arte, hajde afto alës ku shë ka radhen atë qëtëri, më sumer me të dhe shpikim kretve. Arte, a dë fëllin a një për pëdën, për Berishën këtu se në shmendit, për fëllëtërën kemi artë. Se në duhet bashkojmë parti demokratike. E ku jemi të kënashtë. Ta Zënja Shirje, po? Ego ime Jorgjica. Jorgjica. Signami, Shqip, për Selene. E Fatime e kam në Shqipëria. Fatime. Po, Shirje Fatime, aha. Qire Berisha, e une kam e një probleme shumë të madhe këtu në Elada. Dua të ikë nga Elada. E mua, me thone njerëzit fjallë shumë të ndira, vetëm se une jam e ti. Tu ka duar këtë rritje. Unë e jam Berisha. Aha, po, vazhdo, me thani. Nuk e durojë dote që me shajne e me bejne, sepse une, qire Berisha, e punoje në shtëpijat e njerëzve këtu në Elada. Edhe të tërë burate e grave të tyre, api lafet e këqia shumë. E shka ta mërë e kujje, përse ta bërë këtë punë të jala, anë këtu mërë e me lafe. Shumë, zënja Thethe, shumë edhe këtu. Zënja Thethe, do flasin një për faktorin. Për preta i se do fëllim në për faktorin. Se duhe që të flasi ju, e më kuptori. Këm frek se ka një natë atas jenë me pasok në këtë që të që. Jo, këta ja me Siriza. Nga Siriza dhëtë kjo nuk asë si. Por gjithë asë si dhëtë kuftori që ju keni mbështetje maksimale ti me. Bea, e pësave në te kishishtë të mërte më era. Falemi deri. Atëherë, një sekunde. Pra, në shëfë se kërkoni sëqarime në zhëna tjera, ju shumë bukur mund të drejtojni ke oficial faqja Facebookut Sali Berisha. Ose ke faqja... Pikom. Ose të ke faqja Instagramit oficial Rafaja Prifiku. Pik. Me fikut. Atëherë, pame... Se Saloniki. Për shikoj, një sekund. Për nuk do flasin fare për fortoret. Të therë, për këtë shumë të rrë. Ë njish, ë gjigant. A më thame të shqitja shtetit, atë shqita, shakjeta, he? Hajde të hikim, se a e mëre vashta jë? Jo. Gjikata, na ka dërzu për dën me vulle, me shelca, me selije, me kreta. Tali ashte i orna! Jo, në fitore! Fete! Qëfar emocioni e të djerë që e drejta vërnonte për do të triumfonte. E, nërma. Fethe, bashkëfutoria i me gushtë.
Shaga po të dua, shaga po të dua, të dua shaga po dhe zemra taj bashkë, shaga po të dua.